Treni që do të udhëtoj me 1000 km në orë. Kompania spanjolle Zeleros ka prezantuar ditët e fundit trenin që mund të udhëtoj me një shprejtësi prej 1000 km në orë. David Piston, themeluesi dhe drejtuesi kompanisë, thotë se ky tren do të ketë zero ndotje për ambientin, pasi bëhet fjalë për një mjet transporti totalisht elektrik. Avancimet e mëdha teknologjike të viteve të fundit kanë lejuar që të bëhet realitet një projekt për të cilin ka 210 që flitet, ka deklaruar Pistoni.